Por jo çdo herë ja dalin. Ktu është çështja. Është e vështirë t'ja dalësh ndonjëherë sepse të gjithë janë prindër, por nuk janë edukator, nuk janë psikiatrë që din mënyrat e duhura. Cilat janë ato? Pajtohem, po, në raport me fëmijët nuk ka nevojë që të jesh as psikolog dhe as psikiatër. Në raport me fëmijën duhet të jesh një prind i mirë. Një prind i mirë është ai i cili dëgjon, i cili i menaxhon konfliktet e fëmijëve. Do thotë, nëse neve kemi një konflikt, hajde le ta diskutojmë. Nuk është e thënë që duhet me rre njënin apo tjetrin apo me ndo ato. Në një farë mënyre i mësojmë fëmijët tanë që edhe konfliktet janë të zgjidhshme. E ku ma mirë se sa në shtëpi, ata mund ta bëjnë këtë gjë. Kështu që nuk ka nevojë që të lexosh libra për ta bërë këtë, sepse janë prindrit të cilët e njohin shumë më mirë fëmijën e tyre. Edhe e dyta, që të kemi kujdes për faktin se prindrit ndonjëherë marrin anën e ndonjërit nga fëmijët, sidomos nëse njëri nga fëmijët është pakës lozonjar, është pakës siç e quajnë populli i mbrapsht, atëherë gjithmonë i vihet faji, prandaj unë kisha lutur që të kemi kujdes që mos të vihet faji, por të shfrytëzohet ajo, ai moment për të ndihmuar fëmijët që edhe në të ardhmen, nëse e kanë një konflikt të tillë, ata mund ta zgjidhin edhe me të tjerët. Kjo është shumë e rëndësishme ta kuptojnë prindrit, sepse ne gjithmonë përlamjen midis fëmijëve e marrim si një sjellje agresive, si një konflikt që s'po e do njërin tjetrin. Kjo nuk është e vërtetë. Motra dhe vëllezër përlahen për shkak të fuqisë, dhe është pjesë normale e zhvillimit të tyre, secili don me tregu fuqinë. Kështu që nëse jemi në familje tani dhe jemi të gjithë bashkë, nuk ka nevojë që të bëjmë konkurrencë fuqish, duke hyrë pasaj nëna, babai, njëri bërtet tjetri mundohet hajtë se s'ka lidhje. Pra, të jenë konsistent, të përpiqen të flasin me fëmijët. Ky është momenti i artë mendoj për prindrit shqiptar kudo që janë, që të ulen dhe t'i dëgjojnë fëmijët e tyre. Për këtë arsye do doja që prindrit mund të përdorin edhe teknikën për shembull të daljes jashtë. Nuk do të thotë që fëmijët nuk mund dalin, sepse është e nevojshme që fëmijët të marrin ajër të pastër. Ata vetëm duhet të jenë kujdesshëm që të mos i nxjerrin në mjedise ku ka njerëz, kjo që disa aktivitete mund t'i zhvillojnë në mjedisin e jashtë. Një gjë tjetër është, ka shumë rëndësi që prindrit të kuptojnë një gjë. Ajo që po vërejon vazhdimisht është që ka një lloj veprimtarie në për shtëpi, hajt të bëjmë atë çka po na del përpara. Dhe kjo e sjell monotoninë. Prandaj do të dëshiroja që prindrit të planifikojnë. Bashkë me fëmijët ulen edhe nëse bëjnë një planifikim 2-3 ditor se çka ka mendoll, çka ka me çfarë aktivitete kanë më bë. Do gatuajmë bashkë, do shtrëp tavolinën bashkë, do bëjmë të lojë, do dalim pak. Në kjo do ta uli disi tensionin brenda familjes, por edhe ju i sugjeroj të gjithë prindërve, duke qenë se tani teknologjinë e kemi të gjithë në dorë, të bëjnë edhe një kohë ku fëmija bën kontaktin me shokët dhe shoqet e veta. Të e bën online, duke diskutu, duke të regu një tjetëri, pra e shfrytëzojnë një kohë gjysëmore deri një orë duke u marrë me njëri tjetrin. Pra ka shumë mënyra me të cilën prindrit munden me qenë të dobishëm në këtë kohë, por do dëshiroja shumë që prindrit të jenë të kujdesshëm të mos e humbin durimin, sepse në momentin që ata e humbin durimin, atyre kjo do prishi shumë punë. Po,